Edhe mu më ka kap gazi në skenë, sepse të tregoj tash. Ty ka qenë një moment ku na nuk kemi mujt me bo prova gjatë para se me fillu shfaqja. Atje. Për shkak se kemi qenë me vonis. Edhe deri sa është bo skenografia, s'kemi mujt me bo prova. Ne në Ferizaj, në Kosovë, e kemi pas një krevet që ka qenë Për tre persona. Po, për tre persona. Aty kishin ma i vogël. Edhe, unë me një moment gjatë premierës, do me thonë shfaqje, shkoj mu ulë sigurtën që kam ulë të ata dy djemt, edhe kur ulla nuk më nxenë. Edhe s'muj me livrit as anena, as knena, edhe më plas gazi, edhe publiku e kupton, edhe A e fillon, kupton e kupton, publiku? Edhe fillon me duar trokit, edhe mandej po e kapi me një herë, bile me vlani në shfaqje, do të mos një, mos një shqip, mos një, lutem se s'ka kuptim. Në më thonë, e keni E volë ka qenë lirë. po, po është magji në veti, është sinqerisht është magji në veti. Kjo është pak e çuditshme, Greta, se unë sa herë shfaqjet tuaj i kam ndjek të gjitha, po Gjitha, edhe në për po. teatr dhe shfaqjet tjera, po na nuk e dallojmë kur ju bëni diçka jashtë skenarit. Jo. Çudi atje ku ka kanë publiku për një mend në vëmendje të Ka plotë. qenë vëmendje të plotë dhe e ka kuptu me një herë si jam ulun, edhe a kam qitë dorën në supe ati kolegu tem, me një herë e ka kuptu që unë jam të kesh edhe ka pas ovacionet jashtëzakonshme.